Dhurat e bukur shumë kjo. Kërësia jim. Falenderoj jashma se Edison. Are do, dhurat e papa, alu dio. Bukur ka bërë. Na thu Edison, para se shkosh tek veprat e tua, është njëti punim me ato i shof atje? Po, është njëti profil. Po qa është, me qa është bërë? Aty janë vendos vetëm thumba, ose goshta të themi, edhe fije peri. Edhe? Asë gjëtë. Goshta dhe fije peri? Dhe fije. I bën vetë gjitha këto, i paparje. E, punim artizanal, temi. Artizanal, po, pra po. Qa është këtë numëri që ke vëndi këtu tani, 600? Është puntata, mësë. Puntata jo. 639? 800. Pa e ta është artistikë në gjithë. A, dakor, dakor, buku shumë. Fantastike. Edison Abazi, në këto 9 minuta ko që në kam betur, do të kujtoj që ti e 39 vjeqë, ke lindu në Dibër të, ke lindu në Peshkopi. Peshkopi. Në moshën 17 vjeqë, Edison, ti ke eksperimentua për erë të parë në muzikë. E vërtet. Dhe pasa ke marrë pjesë disa evente muzikore. Për më shumë se 20 vjetë, ke qënë pjesë e cirku Tiranës në profilin jongler profesionist. Pasa ikë nga Shqipëria një moment, ikë nga Shqipëria për një të artë më të mirë. Dhe ke zgjedhur, nuk e ke pas detyrim, po ke zgjedhur Republikën Çeke. Dhe ati e marrë me piktur, me instalacion arti. Brenda pak kosh, realizon disa ekspozita në Çekin, disa vënde shumë të rëndësishme kyçe atje të artin në Çeki. Mediat këthejnë kokën në Çeki, me njerë nga punët e tua, bëjnë kurioze, dhe të kanë dhe një mbështetjet papar, duke u bërë dhe ti pjesë e botës televizive, ishe iftuar shpeshë për emisionet, pyetja ime parë është pse i e këthyër? Ti jemi sinqeri, jam këthyër për pushime, sepse kam prindrit këtu, a dhe jam detyruar... Po, pa tjetër. A, duke thesh papë në Çeki, nuk përse ka... Po, pa tjetër. A, dakor. Kam prindrit dhe jam detyruar që ti shohë. Pra jetë ajo të është Çeki tani? Po. Dhe sa vjetë ke që meresh me këto, duke filluar të na i shpegosh? Ja, më mirë, ledjo, nga të filloj, ekranin e ke për balë, qa shfaqet në ekran atje, fillon dhe ne komento pak këto punët e tua, Edison, që të kemi një ide. Po, kjo është një maskë afrikane, është pjesë e ekspozitës, këto dy vepra janë në Zvicër. Edison i ledjo, jo unë, po. Janë pjesë të ekspozitave dhe në vëndë ndryshme. Është po i njëti profil. Maskë afrikane? Maskë afrikane, që është modeli. Këto janë dy vepra që janë në një ekspozitë në Zvicër. Po kjo me syza i shikon kush është? Është vizitor, si janë shumë kurioztarë pasi marrin vesh se për qa bëhet fjalë vepër, se nga larkë me ndohet si kur është me boj, por ajo nuk ka si pik boj. Nuk ka boj fare, pra janë të gjitha këshu? Gjitha, po. Me gjirëpëra dhe me goshta, më falë, me goshta të vogla? Goshta të ngullin me qikish. As goshta nuk janë këto? Me thumba, dhe të e. Me thumba, po. Pasaj punimi është? I jepët fija, me fija i jepët komplet ajo që duhet bëjon. Po është një gjë e veçantë kjo, po ka dhe artistë tjerë që e bëjnë këtë punë? Po janë, në Europë ka, por nuk janë shumë, sepse do shumë durim, është një profil që do shumë durim, shumë punë, shumë nerva do... Sa kotu deshë shumë për të bërë këtë që më gësionë në studio sot, ja këtë që po kap djali tani këtu? Portretët janë... Jo këtë në ekran, Ledjo, të lutem këtë dhe njërë të kjo vajza, të kjo vajza që e kemi këtu, po. Portretët konsideronë si gjë më e vështirë, është gjëja e këti profili. Edhe këto që shojmë tu kanë një muaj punim çdo ditë, nga 10-12 orë. Një muaj se cila? Se cila, se cila. Pra një muaj du desh për të bërë të brunë? Vetëm për një, po. Po flasim për portretët. Kurse këto logot që janë më të leta, sigurisht, dhe nuk duan shumë punë. Dhe sa portretët janë... është gjë më e vështirë që mund të bëhe. Kjo këtu në ekran qa është për shumë, Edison? Kjo është bërë një porosi për një birari atje, për një vënd në Çeki, për një po, atë vdesin. Atë vdesin për birë, e kanë birë të mirë shumë. Birë shumë e mirë. Melin Mëro. Melin Mëro, po. Jebi Ledjo, të shumë gjësa nga punë dhe Edisoni, për të prezentuar sonë. Kjo është Baby me sy blu. Kush është kjo? është një djal me sy blu, e ka titullin... A ishte djal e i? Djal, po. Duke si gotë? Po, djal është. A? Një portret afrikan, i plot, shumë i vështirë, Bob Marlin, i madhe Bob Marlin, me cigare. Me puro të tjetë. Me puro. Ky është një ndër lojtarët më të mëdhenjë në Çeki, që ka bërë histori i hokej, që losë hokej në akull. Në Çeki? Në Çeki. Edhe ka qenë knajtësi, sepse i ka ardhur edhe jemi takuar, ja kam të regu, dhe më nësi... Ja ke dhuru, apo e ke shirë? Ja kam dhuru. Ja ke dhuru? Ja kam dhuru. Ju bëqefë besë? Po, pa tjetër. Po kjo vajzë aktu? Êshtë një portret tjetër artistik, që kam eksperu në qik me abstrakcion. Po pra, pyta. Dhe nënë, kjo është e bukre, po kjo, edhe kjo tjetër, po ashtu,
është një ndër punimet më të vështira që mund të kem bërë, sepse kam Më shumë po filozofinë e këtij lloji arti. Pse, domethënë, para kush e ka shpikur këtë art njëherë me kështu me pineska, me gozhda të vogla, me thumba dhe me peng. Po, kjo daton shumë herët, që nga viti 1962. Aha. Shumë herët, pastaj një profesor matematike. Kush e ka shpikur këtë lloj po 62-shin? Ka qenë një francez fillimisht, pastaj e ka Tereza po. Pastaj e ka praktikuar një profesor matematike në Gjermani. A? Pastaj u përhap, edhe në për Europë, edhe u bë pak më pra tani janë shumë që e praktikojnë këtë. Nuk janë për portretet, nuk janë shumë. Për portretet. Mund numërojnë 12-15 persona në gjithë Europën që mund sepse edhe portreti ka specifikën e vet, domun mund të jenë dy portrete, por janë dy profile ndryshme, varet se si jep hijet, si do të jetë gjë shumë e vështirë kjo. Shumë e vështirë është domun. Vetëm se unë gjë nuk kuptoj oti Edison. Ti pra Sa vite ke që merresh me këtë lloj arti? Kam afro 7 vite, aq sa kam edhe drejtorin e Republikën Çeke. Dhe ti duke qenë se bën këto normalisht, duhet punosh dhe si një piktor tradicional me skicimet. Do të ta skicosh me këtë skicim, apo vetëm me kështu pra me bojra, me gjëra. Jo, nuk e praktikoj. Dita punoj, por nuk e praktikoj sepse kjo më duket më interesante. Kjo më duket më e veçantë dhe prandaj njerëzit e pëlqejnë sepse është diçka ndryshe. Me boj ka shumë që e bëjnë. Domethënë ti mund të bësh krye vepra të mëdha, por është boj prap. Kurse edhe publiku aty në disa foto që i pan në Zvicër, afrohen pasi e shohin se janë me gozhdë, me fije dhe se kur i shef nga lart, të duken boj fatikisht. Kur afrohesh pastaj hop, aty pastaj fillon ajo veçantia e veprës. Do i jep një dimension tjetër po ta. Po si ka mundsi pra Edison sepse ti më the që fillove njëherë me muzikën. Mes duket nuk ishte ajo rruga që mund të vazhdoje. Jo, pa ta ecë një për hobi, si për moshën, po pastaj vazhdove me cirkun, çunë profesorisë në Tiranë, te cirku i Tiranës, për sa vite? Mbi të 20, më duhet 20 vite diçka. E ke lënë tani, e le cirkun vetë. Po e lash, pasi i kanë çeki. Edhe e lash. Po xhongler me çfarë merresh? Merresh me kështu me zjarr me gjëra. Po. Do të thonë, para sa vitesh e ke bërë të në Tiranë? Deri para 7 vitesh. S'ke pas asnjë rast të vish të domosë, unë kam ftuar pa fund nga cilë. E di, unë nuk kam pas rast. Më mirë vonë sa kur. Qartë, edhe tani. Dhe më në fund, edhe kjo është një hobi, pra siç ka qenë muzika, tani, cirku. Faktikisht ka qenë një lidhje rastësore. Çani se unë duke parë video që kishte talent për. Duke parë video në YouTube në lidhje me cirkun. Çfarë mund bënin xhonglerët nëpër Europë? Atë më shfaq një video nga një japoneze, artiste japoneze duke bërë string art, edhe ajo më ngjiti direkt. Ka qenë një rasti komplet. Edhe kështu e kam filluar ta ndjek teknikën e asaj. Sa kile gozhda duhen për një portret? Po, këto që shohim këtu, e para është gesha japoneze. Jo, te japoneze le di. Po, gesha japoneze ka mbi 4.5 kg gozhda në brenda. Mos ja fut ka. Edhe ka afro 4 km fije peri. 4.5 kg gozhda? 4.5. Do të thonë rëndon shumë po ta rëndon. Po s'ka mundësi po është. Kurse portreti tjetër ka afro 3 kg gozhda edhe mbi 2.5 km fije peri. Po kjo është fije peri e zakonshme. Jo, është pak specifike, është rezistente ndaj kujt? Po ndaj kohës, ndaj faktorëve të tjerë, domethënë ngrohtësia, ftohtësia, domethënë kjo ka një siguri për 20 vitesh. Domethënë reziston nëse ti e varr në mur 20 vite e ka mban 20 vite. Pastaj fillon dhe bie? Po, pastaj e lëshon sigurisht. Po mirë është mos preket apo jo? Po, mirë është mos po nuk ka problem, nuk është se dëmtohet aq lehtë. Po edhe më thoshi për të japonezën. Çfarë kishte kjo me YouTube-in? Rasti e kam parë, ajo është një ndër më jo një ndër, por është më e mirë në botë. Për këtë punë. Po, për këtë stringa, po, ajo ka bërë ekspozita në shtëpi të bardhë gjithandaj. Por unë nuk e dija, ndoli komplet rastisht si video duke pa cirk, duke parë xhonglerët çfarë bëjnë nëpër Europë. Edhe jam e fat që unë kam ndjek teknikën e asaj, kam studiuar teknikën e asaj. E ke studiuar vet? E kam studiuar vet. Edhe jam mundu që të ecë në rrugën e asaj. Por pra që është një ndër më të mirë në botë. Pra ti ku kuptove që kishte talent për pikturën pra? Po, ka qenë çani një gjë kështu që unë nuk e di, unë s'kam pikturuar ndonjëherë as skicim, nuk kisha bërë ndonjë rast në shkollë kërkun. Deri para 7 vitesh domethënë. Dhe pra ti të rrit tani 39 vjeç, po thuajse 40, vetëm kur ishe 32, 33,
një moment caktuar, po ç'ndodhi pra atë ditë? Po nuk e di se si ka qenë, domthonë ka qenë diçka spontan që edhe unë nuk e kisha kuptuar domthonë që dia të skicoj, dia të pikturoj, asnjëherë nuk ishte ndodhur. Në jetën tënde që kishe vogël? Asnjëherë, edhe në shkollë, edhe kudo domthonë, nuk e kisha provuar. Kurse tani që jetoj në Republikën Çeke që kam parë veprat edhe piktor me emër aty me peshë, edhe ato habite me pyetja e parë që bëjnë të ku e ke mbaruar shkollën e pikturës? Pikrisht. Që unë kur i them që nuk kam mbaruar asnjë lloj shkolle, është pak. Ti vet çfarë si mimike? Unë të mesme. Të mesmen po të përgjithshme. Po, nuk kam ndonjë profil kështu. Dhe tani ke 7 vjet më thënë çeki? 7 vite kam. Po, 7 vite kam që jetoj atje. Edhe po bëj disa ekspozita në disa vende, po. Po, jo, nuk jam në Prag, jam në kufi me Austrinë e Gjermaninë, një qytet më vogël. Edhe po bëj disa ekspozita në disa vende që konsideron si djepi kulturës, shumë të veçanta. Me këto punë që pam tani? Me këto punë, po. Sepse kam mbi 40 punime të tilla atje. Edhe gjërat po ecin mirë, edhe i kanë ngacmuar edhe median, edhe ajo më ka ndihmuar çik në këtë pjesën e jo pa drejt, do të thonë një gjë midis nesh tani, Edison. Cila është hilja, nëse nuk merr vesh fare nga piktura? Cila është hilja që mund ta prodhosh atë që ke bërë ti? Këtë për shumë japonezen. Ka një hile pra se thua ti merr një portret, merr një fotografi të saj e vë sipër dhe punon sipër? Ka edhe që punon. Do nëse sepse diçka do të ndihmojë ti që të bësh atë, patjetër, patjetër. Kjo funksionon, po kjo funksionon kur ti do të bësh diçka të shpejtë. Domethënë skicimi të han shumë kohë. E ti kur do të bësh diçka të shpejtë, që ke një porosi, po themi, ti merr një fotografi, po pra. Edhe të po në rastin konkret, shumicën e kohës. Ti nuk merresh me skicim, pra ti detyruar të bësh një foto apo jo? Jo, un përdoroj skicimin. E bën vetë skicimin. Po. Pra ti skicon një pastaj vendos thumbat sipër skicimit. Ha? Pastaj fillon që është procesi i fundit, finalja është fija, që i jep komplet hijet. Pra hilja e artizanatit thua ti, ne nuk duhet dim kur. Po. Tani nëse e shohim çani këtë, ha? Kjo duket portreti është finalizimi, por aty ka gjeometri, ka matematikë, është komplet formulë. Do të thonë nëse gabon në një ngulje goshte tek bebja e syrit të atij portreti, ti nuk mundesh më ta realizosh bebën e syrit siç duhet, sepse në atë vrimën e thumbit që ti e nxjerr, ti nuk mundesh më ta ngulosh, do ta ngulësh shikmanash që bebja e syrit shtrëmbohet, do të thonë ikën shtremën, edhe portreti nuk del aq perfekt sa do. Do të thonë një gabim i vogël aty vepra ikën. Ky është lloj zanati pra, kjo është kjo. Do të më qenë dhe marangoz, po do të më qenë dhe rroba qepse në ditën kohë, jo. Marangoz po, por rroba qepse edhe ajo mund të hyj, po patjetër. Po, sepse me pendje që vjen për dall. Po, po. Dhe ndërkohë ti ke mbaruar vetëm shkollën e mesme. Më the duhet të kesh, pra duhet të jesh, duhet të kuptosh nga matematika thotë. Për punën e çekicit, mirë tha Leda, un fillimisht se nuk është tur për ta dhënë se puna është punë. Un fillimet e mia kur kam vajt në Republikën Çeke, sigurisht që kam punuar si ndihmës, po themi punëtor, edhe ma ke filluar me patjetër, sepse nuk na prisa ti arti me dyrë hapë. Edhe sigurisht që edhe çekiçin e kam përdorur dhe kjo është duket si çesharake, po është shumë kyç për të pjesë të punës, sepse gozhda duhet ngulur drejt. Po pra. Ka shumë artistë në Europë që mund të jetë shumë i mirë, shumë i aftë, por që i rëshket çik pjesa e gozhdës, domethënë. Edhe veprat duhet të jetë perfekt nëse gozhdat ngulen. Dhe bura është, tani që po i prekur me dorë këtu te kjo zonë e liçëm, ke bërë ti mua dhuratë. Po. Dhe dio, po ta prekësh me dorë. Shumë interesante. Ja. Ta vëm këtu, ta kapi kamera. Un kam përdorur çani te kjo. Bëj një plan detajet, jo. Kam përdorur një lyrje tapash të gozhdës që del më estetike, ka disa. Ke lyrë tapat e gozhdës? Vetëm tapat, po, që del më estetike, domethënë. Ka disa vepra. Po, janë tapat kuqe dhe tapat zeza. Po, që të përshtatet edhe me fijen. Tani po ta prekësh e dy, ta prekësh. Këto gozhda ti si ka mundësi ke ngurur? Mund të thotë që këto nuk lëvizin fare majtas djathtës. Po tani ka 7 vite xhanë që e bëj këtë punë dhe ato shkojnë aty ku duhet. Dhe kam përshtypje në Edison që duhet të jetë dhe kjo materiali ti përdor, pra kjo, se thua, le ta quajmë çfarë është kjo? Nuk është standard kjo. Kam vepra, jo, kam vepra më të mëdha se ky format 865. Jo, po flas për këtë, për drasën, për kjo është një material që melamin është. Është një melamin e thjeshtë. Melamin, po, që përdoret edhe për të eliminuar edhe peshën, që mos të peshojë. Kjo është melamin. Melamin është. Kjo. Dhe ti zakonisht këto i bën melamin apo jo? Në përgjithësi, ky format, edhe logot i bëjmë këto, kurse veprat më të mëdha duan një dru i plot.
Sepse sa më e madhe të jetë vepra, aq më drejt duhet të qëndrosë. Melamini ka mundësi edhe të deformohet. Dhe mund të përdorësh materiale ndryshme për vepra ndryshme. Mos, erdhi gongu le diose, e ndjej. Në çast të fundit Edison, para se të urojmë suksese, na thuaj një gjë. A mund ta dim? Mbaruam le diose, kjo është e fundit thotë Edisoni. A mund ta dim Edison? Po. Sa shitet një vepër e tillë, për shembull një portret, kot po them. Po. Gjesha... Apo varet nga apo varet, nuk ka çmime fikse. Nuk ka çmime fikse. Këto kanë çmime të ndryshme për shembull të dy. Varet nga koha e që un përdor për ta realizuar veprën, nga orët nga që un shpenzoj. Pra një muaj të di për të bërë atë. Një muaj, po, një muaj. Ka. Sa çmime jot për një muaj për atë punë? Po, kjo gjesha japoneze shkon 2500-3000 euro. 3000 euro është gjesha japoneze. Po ai portreti i Brunes atje? Po ashtu edhe ajo mund të shkojë 2500. Pra varet gjithmonë nga koha që ti ke. Nga orët që un shpenzoj, po, sepse orët të tregojnë se sa çfarë vështirësi ka. Edhe ky lloj biznesi të ecën mirë çeki? Po tani kam filluar ta ecë mirë. Që funksionon? Funksionon sepse ekspozitat bëjnë atë marketingun e vet, domthonë shkojnë gjëra të lidhura, nëse ti mundosh të bësh ekspozita, të ekspozosh punën tënde sepse edhe aty në Europë nuk është se e njohin të gjithë si profil. Muam ka ndodhur që kam bërë ekspozita në shumë vende që nuk e kam parë ndonjëherë, domethënë sado që jenë mes të Europës, po jo të gjithë e dinë si nuk është shumë i përhapur si profil. Marrësh. Po. Edison, falënderoj jashtë masë që më erdhe. Faleminderit ty për ftesën. Ku mund të gjejnë njerëzit që na kanë ndjekur sot dhe që duan të dinë ku jeni në internet, në çfarë faqe jeni në Instagram? Po në Instagram kam Edison. Mjafton të shkruan Edison Abazi. Edison Abazi bashkë edhe aty jam. Qëse duan të vinë të takojnë për shkak për të parë punët tua. Po, të vinë Çekia apo ke mundësi të këtu në Tiranë? Po këtu në Tiranë jam me pushim, nuk është se ri shumë, po nëse duan Çeki mund të hypin avionin dhe vinë atje. Ose mund të kontaktojnë edhe më mirë të po, në Instagram, sociale, po. Në Instagram aty janë. Mja thonë shuani Edison Abazi, zonja zotri, një piktor i pazakon si që ju thash, që erdi Edison të këtu dhe e zbukuroj këtë emision dhe frenderoj ashtë masë e përdoraj që në kemë për Edison. Falenderoj ty.